Një skulptur e lartë do të zërvën në qendër të fshatit Xhulat të komunës së Cepos në rrethin e Gjirokastrës. Shkak i realizimit të kësaj ideje është bërë tharja e rapit 300 vjeçar që dikur zbukuronte këtë shesh. Ideja e një biznesmeni të zonës u përcoll artistikisht me skrimtarisë së skulptorit Murat Këra, i cili po realizon në trungun e rapit të tharë figurën një personazhi të njohur të historisë, siç është ajo e Idrizës Sulit, hartuesi të kanunit të jugut. Nga monument natyre, rapi i njohur i Xhulatit është kthyer në një monument të gdhendur në dru, që për nga lartësia, ekspozimi dhe mënyra e punimit, bëhet ndoshta rasti i parë në Shqipëri. Këtu kemi një rap të cilin na doli një monument, po ky rap u sëmur që neve e bëm monument. Kishte zgjidhja ishte që do pritej dhe do zhdukej në historia, ose u bë siç u bë. Kryetari i komunës Cepo, Dragush Logli, thotë se ky investim vjen në sajtë kontributit të gjithë komunitetit. Lidhur me ndërtimin e këtij monumenti, neve kemi vendosur që të gjithë djemt e Xhulatit dhe personat që janë me e pejati nga Xhulati kudo që ndodhen, kemi dërguar në të gjithëve njoftim dhe kush ka dëshirë të kontribuojë të ndërtojmë jo vetëm këtë monument që kemi ndërtuar tek rapi, por ndërtojmë të gjitha monumentet që dhe patriotët që kanë kontribuar për fshatin. Sëmundja e repeve në zonën e jugut ka tharë qindra prej tyre, por tharja një rapi që është bërë pjesë e jetës së banorëve, sigurisht do të lindte një boshllëk të paimagjinueshëm. Zgjidhja duket nga më originalet dhe vepra e nisur 4 muaj më parë do të inaugurohet në festën e këtij fshati në datën 17 gusht.